Emisari speciali i Bashkimit Evropian për dialogu midis Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak, nëpërmjet një postime në Facebook, mbrëmjen e së dielës asë është i gatshëm për organizimin e një raundi të ri të negociatave për çështjen e dinarit, nëse Prishtina dhe Beogradi tregojnë vullnet për arritjen e një marrëveshje. Përmes kompromisit negociuar, unë betim i gatshëm të pres një takim tjetër për këtë temë, por me kushe palet tregojnë nga dëshmëri të vërtet për të arritur një marrëveshje, shkoi diplomati slovak në përmbledhjen të aktivitetit diplomatik gjatë javës, derisa shtoi se për shkak se nuk u arrit marrëveshja në takimin e fundit, mbetet e paqartë se si do të ndikojë kjo në jetën e përditshme të serbëve. Kryenegociatorët e Kosovës dhe Serbisë, Besnik Bislimi e Petar Petković, u mbyllën për mbi 8 orë në një prej zyrave të BE-s në Bruksel, Belgjikës, më 15 maj, për të vazhduar për herë të 7 brenda pak muajsh negociatat mbi çështjen e dinarit, por që sërish rezultuan pa marrëveshje pa rregullore në BKSH-s. Mbi operacionet më para të gatshme në Kosovë, me një shkurt hyrje në fuqi rregullore e BSHK-s, nëpërmjet të cilës përcaktohet euro si vetmja valutë ligjore, që lejohet për transakcione me para të gatshme në Kosovë, duke ndaluar kështu përdorimin e dinarit serb brenda territorit.